Stuhia e dëborës ka pushtuar shtetet qendrore amerikane prej të hënës së 8 janarit duke zbardhur rrugë, fusha e automjete. Më shumë nga të gjithë duket se po e vuan Iowa dhe fshinjë Nebraska. Cikloni Acari që ka prekur 45 milion njerëz me temperaturat që kanë rënë deri në minus 10 gradë, por që ndjehen si minus 27 gradë Celsius, pritet të vijojë edhe javën e ardhshme duke përfshirë dhe Amerikën Jugore dhe atë lindore. Ndjekim pamjet pa koment. You guys have a good day. Thank you.